Si në aksidentet rrugore në vënd dhe pjesa më madhe e tyre vinë për shkakt mos respektimit kodit rrugor, apo për shkakt të standartit rrugës dhe mungesës e sinjalistikës. Të vinjë qenëll ka njësur vëzhgimin e disa prej akseve kontare dhe ndalesa rralës ka qenë në shkoder kërë bushat tiran. Sinjalistika vertikale që kufizën shpejtsin është thjesht një dekor në rrugë, pasi shpejtësia me cilin levizin automjetet është shumë herë më e madhe. Tabela këtu shënon 50 km në orë. Me sa shifet me syrin e lirë, as një për automjetëve nuk e respekton këtë shpejtësi, madje duke esur edhe shumë më shpejtë. Janë edhe parakalimet e gabura, e ajo që shijet shumë qartë në këtë pikë, është se e gjithë gjatësia kësa e rrugë është në vitë të plotë, qka nuk lejohet parakalimi. Në këtë aks rrugor kanë ndodhur aksidente të shumta me pasojë jetë njerëzish. Plotësimi i rrugës me sinjalistik dhe bordurat mbrojtëse nuk është pasuar me gjithë gjatësinë e saj. Bashkia e Shkodrës ka bërë pastrimin e kolektorëve në zonën e Baçallëkut. Në, në njërin anë është shmangur rreziku nga përmbytyet, por rreziku për jetën nuk është shmangur. Pa bordurat të mbrojtëse dhe me një thellësi rreth 3 metra është një rrezik permanent për drejtuesit e mjetit. Shto këtu që shumica e aksidenteve në këtë segment shkaktohen si shkak i këmbësorëve dhe i biçikletave. Një devijim i vogël i mjetit dhe ai është totalisht i pambrojtur për ballë kolektorit. Nevoja a dhe e këti segmenti me sinjalistik dhe me bordurat mbrojtës është do mos do shumëri me qëllimi rujtje në jetëve të njerëzve.